إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فالندريم të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta siç meriton ai të falënderohet. O Zoti ynë ty të lutemi na udhëzo për tek më e mira, për tek më e drejta ti e Zoti i udhëzimit. O Zoti ynë ty të lutemi na fal prej mirësive dhe begative të tua pa fund ti e dhuruesi i begative. O Zoti ynë ty të lutemi na bashko gjithmonë në hijen e fjalës La ilaha illallah dhe në hijen e besimit na mundsoj që fjala jonë e fundit kur të ndahemi nga kjo jetë jetë fjala La ilaha illallah. E përsëri o Zot siç jemi në xhenetet e begata, na bashko po përsëri në vendet e larta me mirësinë e kësaj fjale me fjalën La ilaha illallah. Megjithse me një pjesë të mirë njifemi, por ka edhe besimtarë cilët janë të ri dhe nuk njifemi nga afër, nuk i dim hallet dhe problemet që kemi me njëri tjetrin. E rëndësishme është që ne duhemi për hir të Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe ai i cili e don dikë për hir të Allahu Xhelle Shanuhu, pa dyshim kjo është shumë e vlerësuar tek i madhi Zot. Kjo është diçka nga veprat më të mira, pra besimtarët janë vëllezër dhe duhen për hatër të Allahut Xhelle Xhelaluhu. O Zot ynë ty të lutemi mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika prej teje. Mos i dëno Zot ty të lutemi ato zemra që janë përmallura në takimin tënd dhe që digjen nga dashuria për ty. E lusë Allahun Xhelle Xhelaluhu që neve të na bëj më të mirë se që na mendojnë njerëzit dhe të na fali ato që njerëzit nuk na i din. Ditën e gjykimit, kur besimtarët dallohen nga drita ndaj hipokritve dhe atyre që kanë qenë dyftyrsh në besimin e tyre. Ditën e gjykimit që do të dridhen këmbët nga frika dhe do të dridhen këmbët nga sikletje dhe nga pesha edhe rëndësia asaj dite. Ditën e gjykimit kur këmbën ta vendosësh mbi urën e siratit, aty do të duket qartë se kush ishte ai që qau për Allahun Xhelle Xhelaluhu me sinqeritet, dhe ai i cili u hoq sikur qau, se kush ishte ai i cili i dogji zemra për fenë të madhit Zot, dhe ai i cili u hoq sikur i digjte zemra shumë për fenë të madhit Zot, se kush ishte ai i cili u merakos për brengat dhe për hallet e muslimanëve realisht, nga ai i cili u hoj sikur u merakoste dhe sikur e kishte dert dhe sikur e kishte merak të madh çështjen e muslimanëve. Na ditë dallohet i sinqerti nga i pasinqerti. O Zot, ty të lutemi na fal sinqeritet edhe pastërti. Ewa men kane mejten fa ahjejnahu wa gjalna lehu nura jemshi bihi keme metheluhu fi dhulumati lejse bi kharijim minha. A mos vallë është njësoj, thot Allahu Xheleshanu, ai i cili ishte i vdekur. E ne thot i madhi Zot, i falem ati besimin dhe i falem drit nga ana jon. E ai hecën, edhe ai lëviz,
edhe ai shpërndahet me këtë ditë, me këtë dritë që i ka falë Allahu Gjeleshanu. A më zvalë është njësoj ky, dhe ai i cili ka mbetur në rësirë nuk del dot kur prej saj, pa dyshim që nuk janë njësoj, sepse besimtari është i gjallë, besimtari jeton me dritë prej Allahu Gjeleshanu, drita e besimit që është në zemrën e ti, besimi për fjallën La ilahe illallah. Musai alaihi salam, profeti i Zotit, i lutet të madhit Zot dhe i thot: Ja Rabbi, o Zot, me të vërtetim veçove nga njerëzit e tjerë, dhe më fale një mirësi dhe begati shumë të madhe, më fale profetësin, e plëcove mirësin të ndënda i me, o Allah, ndryshe nga shumë për krijesave tuja. A ka mundësi, o Zotë, të më tregosh një fjalë me cilën unë të të lutem ty, edhe të të kërkoj ty, o Allah, edhe të të përmend ty, o Zotë, dhe bëjt diçka që njerëzit nuk e bëjnë, si kur se më ke privilegju nga njerëzit e tjerë me mirësi, edhe unë të bëjt diçka shtes nga jo që bëjnë njerëzit e tjerë. Një fjalë, një fjalë, një shprehje, një lutje që ta di unë dhe ta bëj për hatër të atër Allah. I thotë Allahu Gjelle Gjelaluhu, ja Musa, o Musa, thuaj La ilahe illallah, thuaj me shpirtë dhe me zemër, se nuk ka Zot tjetër që me drejta meritoj adhurimin përveç Allahu Gjelle Gjelaluhu. Ai është i vetmi, nuk ka kush tjetër ta meritoj përveç ti. I thotë, o Zot im, këtë fjale thonë dë gjithë, o Allah. Atëheri i madhërishmi Allahu Gjelle Gjelaluhu i shpalos një dëvartet shumë të madhe dhe i thotë Musait alejhi selam që ti japi një koncept që të na mësoj edhe neve në ditët e sotme dhe gjithë brezave që do vinë pas. O Musa, i thotë si kur fjale La ilahe illallah, kjo fjale vetme, dhe dë gjithë qejtë dhe tokat vendosen nga ana tjetër e peshores, do të peshon të mëte për fjale La ilahe illallah e vetme, se sa dë gjithë qejtë e toka e qëfar kanë to. Kjo është pesha e kësaj fjale. Prandaj tek hadithi e Buhurejres, Zoti qoftë i kënaqur me të, e pyetën profetin alejhi salatu e selam dhe i thonë: Men es adun nasi bi shefaati ke jeum el qiyameti, ja Resul Allah, kush do të jetë njeriu që do të kënaqet dhe do të lumturohet më së tepri me ndërmjetësimin ton ditën e gjykimit, o i dërguari i Allahut? Kush do të përfitojë më shumë nga falja e Allahut në saj të ndërmjetësimit ton? I thot profeti alayhi salatu wassalam: Men qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbi. Është ai i cili fjalën La ilaha illa Allah e ka thënë me gjithë shpirtin, e ka thënë me gjithë zemër, është mundu me jetu për këtë fjalë, jetën me evon shërbim kësaj fjale, është mundu mos me dal nga konteksti edhe nga rregullat e kësaj fjale. Është ai i cili pra ka jetu për Allahun, është ai i cili ditët i çoi për Allahun edhe me emrin e Allahut Xhelleshanu, është ai i cili edhe kur shkoi tek Allahu Xhelleshanu shkoi faqe bardh. Ndërsa në hadith tjetër tek Imam Buhariu, në hadith vërtet, profeti alayhi salatu wasalam tregon për një person i cili do dalin ditën e gjykimit para të madhit Zot, në momentin e vështirë, dhe ai e di vetën e tij se në ditën e gjykimit kur të ringjallen krijesat, me një herë truri edhe kujtesa do të fillojë të futet 100% ose 200% në punë, edhe do fillosh të kujtosh të gjithë veprat e tua çka ke bë, çka i ke hyn hak Allahut, çka i ke hyn hak krijesave, edhe bësh analizë me vetën tate sa je i shpëtum apo si je i shpëtum. Por se dëshpërimi është shumë i madh se gjithë se cili deri diku del në përfundimet e veta. Atëhere ditën e gjykimin një person del për parat madhit Zot dhe i thot Allahu Gjelle Gjelalu hu e njëve: Shifin i librat e robit tima, ka veprat mira apo ka veprat këshia, numrojani dhe vejani në peshore. 99 librat mdhenjë, 99 librat mdhenj ku ishte shënu gjithë jeta e ti, gjdo sekund edhe gjdo moment i jetës, të gjitha të mirat edhe të këqijat, pra si që shënua në robit. Atëhere e njëjtë Allahu Gjeleshanu 99 libra thonë: O Zot, i ka të mbushura, i ka të mbushura me punë pa fajde, i ka të mbushura me punë pa dobi, i ka të mbushura me punë të këqia me mëkate. Atëhere i thotë Allahu Gjeleshanu i gjithdijshmi, dije se cilit nuk i shpëton asgjë, shikoni mirë, thot, shikoni mirë tek librat, sepse ka diçka prej veprave të mira që robi im e ka bërë, edhe ai vetë kishte bërë, po nuk e ka menuar se do të ketë kaq peshë të madhe.
atëherë e kontrollojnë midis librave dhe gjejnë një pusull të vogël letër, në cilën ishte shkruajtur thot profeti alayhi salatu selam se një herë në jetën e tij e ka thonë me gjithë shpirt, edhe me sinqeritet la ilaha illa Allah. Ju kishte dorëzuar Allahu xhelleshanuhu. Robi e kishte harruar, po Allahu nuk e harron mirësitë, nuk e harron dobitë edhe veprat e bukura dhe të hijshme të njerëzit. Atëherë merret kjo fjalë e vetme. Dhe nga ana tjetër vjen 99 libra gjithë jetë shkrimi i tij. E peshon më tepër thot profeti alayhi salatu selam sinqeriteti me cilin e kishte thënë fjalën la ilaha illallah me gjithë shpirt e me gjithë zemër. Vëllezër të nderuar, fjala la ilaha illallah një fjalë e kollajt për t'u thonë, shumë e lehtë për t'u shprehë, shumë e lehtë për t'u thonë me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër. A ka mundësi që neve sa më shpesh ta themi? A ka mundësi ta themi me sinqeritet neve këtë fjalë la ilaha illallah? E neve të kemi argument për para Allahu Gjeleshanu që e kemi thënë me sinqeritet. Kaq vështirë është ta pastrojmë njetin për të madhin Allah. Kaq vështirë është që kur t'hymë gjami t'hymë vetëm për hatër të Allahut. Kaq vështirë është që neve kur ta bëjmë i vepër ta bëjmë vetëm për hatër të Allahut. Edhe më zvim gjami vetëm se për hirë dë Zotit edhe pra si qëllim tjetër. Kaq vështirë është që kur ndimosh tjetrin ta bësh vetëm për hatër të Allahut Gjeleshanu. Ditën e gjykimit, që ndryshe i thonë edhe dita e dëshpërimit, dita në cilën njerëzit do të merrohen edhe do të dëshpërohen shumë. Megjithëse mëshira e Allahu Xhelleshanu është shumë e madhe, por se njerëzit do të dëshpërohen ringjallën për dalë për para Zotit. Imagino me urdhrin e të madhit Zot bëhu edhe fillojnë të gjithë dalin nga toka, bëhet urdhri i të madhit Zot. Edhe do të shofin vetën duke u ringjallja kështu si që jemi neve në këtë botë me trupe me shpirt. E Allahu Xhelle Xhelaluhu na ditë ka përgatit pra gjithçka për gjykimin e madh. Njerëzit të merrohen, dikush kujton mëkatin e vet, dikush kujton mangut që ka hakun me Allahu Xhelle Xhanu, dikush kujton që i ka hyn hak dikujt tjetër, dikush i shkon në përmend një glizenca e madhe në karshi Allahu Xhelle Xhanu urdhrave të Zotit, e dikujt i shkon në mend diçka tjetër prej gjërave që të majnë peng. Por se në këtë ditë madhe ka një grup njerëzish të cilët nëse të gjithë krijesat janë të dëshpëruara, këto njerëz pra ky grup i nderuar, Allahu Xhelleshanu i ka ruajt nga tmerrja dhe nga dëshpërimi dhe nga mërzia e kësaj dite. Kush janë ato? Ela inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Me të vërtetë nuk ka dyshim, nuk ka kur farë dyshimi se të dashurit miqtë e ngushtë Allahu Xhelleshanu në ditë nuk ka frikë për ta dhe nuk ka dëshpërim. Kush janë këto Zot që janë miqtë e tuaj të ngushtë dhe dashurit e tuaj? Elladhina amanu wa kanu yattaqun, janë ata cilët besuan, por se besimin e ndoqën me vepra të mira, sa ato u treguan devotshëm për Allahu Xhelleshanu. Nuk e kishin kollaj me hythy urdhrat Allahut, nuk e kishin kollaj që me hyn hak tjerëve, qof me fjalë, qof me vepra, qof me shikime, qof me vështrime, qof me përçmime, qof me dëgjitha tjerat, sepse haku i Allahut dhe haku i njerëzve është shumë i rëndë. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Me të vërtet ata që thanë Zoti ynë është Allahu dhe i qëndrun kësaj fjale me përpikëmëri me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemër pa u luhat. Me të vërtet atyre në momentet e fundit kur njeriu ka më tepër nevojë se kur për mbështetje, Allahu Xhelleshanu i suporton dhe i mbështet me engjujt e tij në momentet e fundit pa që ndahen dhe ikin pra nga kjo botë për botën tjetër, kalojnë një moment shumë i vështirë dhe i frikshëm, moment që ka pasiguri, moment që ka emocione të mëdha. Allahu Xhelleshanu dërgon dashurit e tij, engjujt e tij dhe i thon: "La khaufun aleikum wala antum tahzanun." Të khafu wa la të hzenu. Juve thot asë mësu mërzisni edhe asë mësu dëshpëroni, sepse neve do të rrimë hapë mësë hapi me juve, do ju shoqërojmë për siguri, do t'ju japim juve qëtësit plot. Mëshira Allahu Xhelleshanu është me juve, si që besut Allahu të dhe si që bindet Allahu Xhelleshanu. Zoti ka përgatit për juve mirësi pa fund, Zoti ju me të mirat e vet. A jemi neve prej dashurve të Allahu Xhelleshanu?
A jemi neve prej atyre që quen miqtë ngushtë e ulia Allah, të Allahu Xhelle Xhelaluhu. Me të vërtet kam frikë se nuk bëjmë pjesë, aq më tepër vëllezër nderuam që është çështje që neve nuk e zbulojmë dot dhe nuk e dim pra dia e saj mbetet vetëm të madhit Zot. Prandaj ditën e gjykimit, ditën e trishtimit, do të ketë trishtime të mëdha. E më mirë për njeriu është që trishtohet pak në këtë botë, edhe të mërzitet pak në këtë botë, edhe të kthjellohet pak me vetveten e tij, të bëjë analiza tek i madhi Zot, sesa dali ditën e gjykimit pra të trishtohet. Më mirë mërzitu këtu vllai. Më mirë kufizohu këtu se sa të kufizohet mirësia edhe mëshira Allahu Gjeleshanu ditën e gjykimit. Për atë dit Allahu Gjeleshanu i të rejgjë vretjet gjithë njerëzve dhe thot: wa endhir hum jaum el hasrati idh kudi el amr wa hum fi ghafla. Dhe të rriqu vëmendjen atyre o Muhammed për ditën e madhe, ditën e gjykimit, ditën e dëshprimit, por sa ato janë në hutim të plot. E lusë Allahun Gjelle Gjelalu që nevet në japi vëmendje dhe nevet në bëj për atyre cilet përgatiten për këtë ditë madhe. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ditën që të gjithë njerëzit dalin para Allahut xhalleshanuhu, kur të ndar banorët e xhenetit në xhenet dhe banorët e xhenemit në xhenem, siç transmetohet tek hadithet e Imam Bukhariut në hadith vërtet. Pra profeti alayhi salatu wa salam thot, thërret thjerësi dhe thot: ja ehlel gjenne, o banorët e gjenetit, mbani vesh dhe dëgjoni, shikoni me vëmendje. O ja ehlel nar, dhe ju o banorët e zjarët që jeni në dënimin e Allahut, zjatuni dhe shikoni, fejesh me izun, dhe ato shikojnë dhe mbajnë vesh zjasin qafat e tyre me papra, se qfar po ndodh një event shumë i madh do të ndodhi në këto momente. Atëherë sillet, thot profeti alayhi salatu wa salam, sillet vdekja, fenomeni i vdekjas, sillet në formën e një dashi, e një dashi të madh. Dhe do t'ju thuhet banorëve të xhenetit: a e njihni këtë? Dhe banorëve të xhenemit: a e njihni këtë? E Allahu Gjeleshanu i inspiron dhe të gjithë e dinë se kush është ajo. Thonë: kjo është vdekja, kjo është vdekja. Atëhere bëhet kurban dashi edhe theret, edhe thuhet që o banorët e xhenetit, ka përjetësi për juve, nuk ka më vdekje. E ju o banorët e zjarrit, ka përjetësi për juve, nuk ka më vdekje kur. E do të vuloset edhe do të pllakoset pra kjo çështje një herë për gjithmonë, ose në lumturi të përjetshme, ose në dënim përjetshëm. Zoti na ruaj dhe Zoti na mëshiroft. Atëherë atë ditë dëshpërimi vllajim do të jetë shumë i madh për mungesën e veprave të mira, për mungesën e devotshmërisë, të cilat vepra ty ti ka djegësue fajësia, të cilat vepra ty ti dogji vetë pëlqimit, të pëlqet e vetja shumë, e shifshe veten si për tjerëve, të pëlqet e vepra jote dhe u hiqshe me sy e faqe, e bëshe për të dukë. Gjithashtu ti i përmendje veprat e mira, e ndimove filanin edhe filanin, e bone i vepër për Allah, por rishe një dy duke e kujtuar, duke ja përmend njerëzve, sikur kishe çliru dynjan, sikur kishe bone i gjë shumë të madhe, sikur vepra ishte për tjerët edhe nuk ishte për ty. Ndërkohë që ti do të kesh shumë nevojë për këtë ditën e gjykimit, e ty do të thuhet: nuk i bëre për Allah, po i bëre për dikë tjetër. Atëherë, atëherë ti nuk do të marrësh problem për to. Enta qula nafsu ya hasrata ala ma farratu fi jambi Allah wa in kuntu lamina wa in kuntu lamina as-sakhirin. E ditën që do të thot pra dikush: a mirë për mua se çfarë lashmangut në hakun e Allahut xhaleshanuhu. E megjithëse unë këtë çështje nuk e kisha marrë shumë seriozisht pra çështjen e ditës që do të paraqitemi të madhin përpara të madhit Zot. Gjithashtu dëshpërim tjetër është dëshpërimi për neglizhencën ndaj vetvetes tënde dhe ndaj familjes, sepse ti nuk u mundove që ti ruaj ata nga dënimi i Allahut xhaleshanuhu. Mendo ditën kur ti mund t'i humbësh, por se humbja do të jetë vendimtare. Ti mund t'i humbësh një herë për gjithmonë nonën edhe babën, fëmijët e tu, i bashkëshorten tënde, mund t'i humbësh të afërmit e zemrës tënde, e ti që ndronë për para Allahu Gjeleshanu i shef, ato janë aty afër pranë teje, e ti nuk ke bë asë më dëvoglin mundim. O Zoti im, ky është baba im, kjo është nona ime. O Zoti im, këto janë fëmijët e mi. O Zoti im, kjo është bashkëshortja ime, ky është bashkëshorti im. O Zoti,
janë dashurit e zemrës time, por shëndarja do t'i jetë vendimtare, dikush shkon për në gjenet, dikush shkon për në gjenem, e ti dëshpërohesh shumë kur i shef se si ndajnë gjërat, sepse nuk e ndorë që të ndrosh diçka. Pse? E dim që janë dashurit e tuj, e dim që janë të afërmit e tuj, e dim që janë njerëzit e zemrës, por se ti nuk u përkushtove për to, si nuk bëre pak më tepër, sikur ti ishe tregu më i kujdesshëm, që ti dhe bëje diçka t'i afroje me Allahun Xheleshanuhu, dashuria jote në këtë ditë do t'ishte e dobishme, e do t'ishte e fryqme. Për çfar? Vetëm për një fjalë që nuk ja the për Allahun Xheleshanuhu, dhe vetëm për një lutje që nuk ju lutet madhit Zot, që Zoti t'i udhëzoj. Atëherë vllai im, a të vjen mirë që të ndahesh ti për në xhenetet e begata, ndërsa të afërmit e tu për në xhenem, ose për ndënimin e Allahu Xheleshanuhu, Zoti na ruaj. Ditën e gjykimit, thot Allahu Xheleshanuhu për këtë moment, kul innel khasirin e ledhine khasiru, enfusahum o ehlihim jo me lkijame, me dëvërtet të humburit, janë ata cilët kanë humbë të vetën e tyre, edhe humbin familjet e tyre në ditën e gjykimit, e la dhalike hua lkhusranul mubin, me dëvërtet kjo është humbja më madhe që mund të ndodhi njëriut, fel jo me la të dhlemu nefsun shëja, o la të gjizaun e illa ma kun të më ta melun, në këtë ditë Allahu Xheleshanuhu është i drejt, thot unë jam i drejt o robi im, e di që janë të afërmit e tu i nona dhe baba jot, por se o robi im drejtësia do të vehet në vend, nuk mund t'i bëhet pa drejtësia askujt, feli e me la të dhlemu nefsun shëja, në këtë ditë askujt nuk i bëhet pa drejtësi, pse? Për neglijenësën tënde totale që ti nuk i bone mirësjellje, edhe ti nuk i dhe shembull, edhe ti nuk i zgjatë dorën që me i të rejqë për në rrugën e Allahu Xheleshanuhu. Dëshpërim tjetër do tjetë dëshpërimi për veprat e mira që ty të humbin, dëshpërimi për veprat e mira që ty të humbin. Ti vllaimi e fal, e ke bo namazin shumë bukur edhe regullisht, Zoti im jam fal për ty, pa tjetër je fal për mua dhe Allahu Xheleshanuhu ta ka pranu namazin. Zoti im agjerova për ty në mes të korrikut, pa tjetër Allahu Xheleshanuhu ta ka pranu ty sakrifice madhe. Zoti im, unë bëra sadaka për ty, ja hoqa ato lek fëmijës, ti mund t'i bleja i çokoladë ose mund t'i bleja i dhuratë, po ja dhash fukarajt o Allah për hatër tatë. Pa dyshim edhe kjo është vonë peshore, kjo është e jotja, pa tjetër e kemi shënu në liber, është sinqertë edhe e pranume tek Allahu Xheleshanuhu. O Zot, unë ngrita nga shtrati, ndërkohë që të gjithë flenin gjumë, e fala sabahun me përkushtim. O Zoti im, u ktheva nga puna, nuk neta me u çlodh në familjen time, po dola në xhami fala akshamin edhe fala dhe yatsin, o Allah, e këtë e bona vetëm për hatër tatë. Po, robim, i ke bo për hatër tim, por sa haku i njerëzve që ke mbartë me vete, është aq i rëndë sa që ty nuk le me marë frymë fare, e ti do të shofësh edhe bësh se hirë se si kodrat e tuja me sevape, vjen filani edhe të merë ty sevape sepse i ke hynë hakë, këti ti ke prekë në derin, këti ti ke shkel gjakun, kurse këti i ke shkel pasurin edhe i ke marë drejtën e vetë, ndërsa këtë tjetrin nuk ke lonë gjopa i bo, ndërsa këti tjetrin nuk i kërku halalikun, ndërsa këtë tjetrin e ke marë me shumë kolaj, e të duk të vetja shumë i devoqëm, e të duk të vetja shumë i mirë, e kur del para Allahu Xhelle Xhelalu, na dit nuk ka më me falë, se cili do hakun e vetë, se për i mirë mund të rish pra peng, për nxjarin e xhehenemit për jetësish, ose mund të shkosh edhe fitosh të mirësinë e pafund me dhe të përjetësis. Atëherë vllajim, në këtë ditë t'ikin se vapet e ty nuk t'ngelet gjë tjetër, vetëm se me dalë për para Allahu Xheleshanuhu duar bosh nga veprat e mira. Në ditë që Allahu Xheleshanuhu thot la dhulme l'jeum, nuk ka pa drejtësi sot, madje në ditë për cilën Allahu Xheleshanuhu thot wa kad khabe men hamela dhulma, i shkatruar është ai i cili do të mbarti pa drejtësi me vetën ditën e gjykimit. Sot e kemi kohën e me regullu pa drejtësin, sot e ke kohën me mjullgojën, sot e ke kohën me kap gjuën tate dhe mos me fol, sot e ke kohën mos me zjatdojën me të padrejt, sot e ke kohën që ato pasurije dhe ato gjëra që ja ke marrë tjetërin me të padrejt me akthy, e kur dalësh para Allahu Xheleshanuhu dhe thut, ja lejteni, a mjerë për mu, a mjerë për mu dhe gjitha ti japë, vetë mos të ngel pengë, por se na ditë vllajim nuk bëjnë më dobi
asgjë dhe hesapi është vetëm me veprat mira konvertohet, vetëm me veprat e tuja. E kur të mbarojnë veprat e mira, atëherë do të të lejnë njerëzit gjunafet e veta me uletësun nga bara, nga mëkatet, mirë gjunafet e tuja që i majte, po majë edhe gjunafet atyre që nuk nejti shpirti rahat pa umor me nerin e tyre, me gjakun e tyre, me pasurin e tyre. E lusë Allahun Gjellë Gjellaluhu që neve të nashpëtoj nga dëshprimi i kësaj dite të madhe. E lusë Allahun Gjellë Gjellaluhu që neve të nëndzjeri faqe bardhë. Neve kemi mirësi të mëdhaja se i madhi Zot duke e ditë natyren tonë si njerës që jemi gabimtar. E kalon derë në pendimit hapur. E gjithë se cili është iftuar me ftesë hyjnore që të futet në derën e pendimit e i madhi Zot do knaqet dhe do gëzohet shumë e do ta pranoj. E do jafshi mëkatet mbase dhe të këqijat ja kthen në të mira, se kjo është mirësia e të madhit Zot. Kemi muajin e Ramazanit përpara. Vllai im, motra ime, a ke bo men me agjinu këtë muaj? Dije se neve kemi një armik shumë përbetum. Inne shejtane lekum aduun, fettekhidhuhu adua. Inne ma jedhu hizbehu li jekunu min ashabi sa'ir. Me dëvërtet, armiku ju i real është djalli. Armiku ju i real është shejtani i mallkuar, i cili punon që ato ndjekësit edhe pasusit e ti ti qojnë gjehën e më Zotin arujt, ndonimin e përjetësis Allahu Gjeleshanu. Atëhere vllajim, duhet dish edhe i diçka tjetër, se në qofë se ka i moment që ti gëzohesh shumë, edhe pjesa e mirë ose njerëzit e mirë, edhe krijesat e mira gëzohen shumë, pikërisht ky moment kur vjen Ramazani se hapet mëshira Allahu Gjeleshanu, hapet në dyert e xhenetit ku fizohet e keqja, pikërisht ky moment e hidhron shumë armikun tënd shejtanin. Vllai im, duhet përkushtim, duhet pak sinqeritet, duhet ta bëjmë jetën të fortë që mirësinë e këtij muaji që është duke na ardhur po afrohet shumë afër, neve ta marrim maksimalisht e Zotit na fali dhe të na mëshiroj, sepse shejtani është mundu gjithë vitin, është mundu gjithë kohën edhe shumë i kënaq që ty të ka fut mëkate bashkë me mu. E në momentin që neve fitojmë faljen edhe amnistinë hyjnore, shejtani pra të shpërohet shumë edhe mërzitet shumë, sepse gjithë mundi i ka shku dom e ti e bo pra prej dashurve të Allahu Gjeleshanu. O Zoti ynë, na mundëso neve që të arrim të Ramazani. O Zoti ynë, na mundëso neve të arrim mirësisë të muajit Ramazanit. O Zoti ynë, ty të lutemi, na mundëso neve që të përfitojmë mëshirën, faljen dhe shpërblimin me xhenetet e begata prej këtij Ramazani. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, na e letëso agjërimin e ti. O Zoti ynë, ty të lutemi, na e letëso të mirën në këtë muaj të madh. O Zoti ynë, ty të lutemi, na falësin qeritet plot në thënje dhe në vepra, ti je i plot fuqishëm për gjithçka, na fal në fali prindit tan, të afërmit tan, ti je më i madhi falës. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha 'anil fahshai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi salah. Zoti ju shpërblet.